Meditarët tani në Kosovë, ku sot është shënuar 15 vjetori i ngjarjeve në fshatin Reçak të komunës së Shtimes, kur forcat serbe vranë 45 banorë të fshatit, e cilësuar si një nga masakrat më të rënda, kjo ngjarje shënoi fillimin e një përpjekje ndërkombëtare për të dhënë fund luftës, e cila mori fund me ndërhyrjen e NATO-s. Nga Prishtina njofton korrespondenti Besim Abazi. 15 vjet më parë, forcat serbe vranë 45 shqiptarë në fshatin Reçak të komunës së Shtimes, rreth 30 km në jug të Prishtinës. Kjo ngjarje, e cila që cilësuar si një nga masakrat më të mëdha në një pikëthese në luftën e Kosovës, ambasadori William Walker drejton të atë botë misionin verifikues të Organizatës për Siguri e Bashkëpunim në Evropë, që vëzhgon të arpushimin e brisht të vendosën në nëntor të vitit 1998 në një marrëveshje ndërmjet të dërguarit amerikan Richard Holbrooke dhe Beogradit. Zoti Walker i cilësoi vrasjet në Reçak si masakër dhe krim kundër njerëzimit. Ngjarja shënoi fillimin e një fushate të re diplomatike në përpjekje për të dhënë fund luftës, dhe një muaj më vonë përfaqësuesit e Kosovës dhe të Serbisë u takuan në Rambouillet të Francës në bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkësia Ndërkombëtare. Në mars të atij viti, marrëveshja e hartuar nga diplomatët ndërkombëtar nuk u nënshkrua nga Beogradi dhe NATO-ja filloi fushatën 78 ditëshe të bombardimeve që detyroi tërheqjen e forcave serbe nga Kosova dhe vendosjen e NATO-s dhe administratës së Kombeve të Bashkuara në Kosovë. 15 vjet pas ngjarjeve në Reçak, Kosova përmbush 60 shpalljes së pavarësisë së saj. Presidenti i Kosovës, Atifeti Jajaga, tha sot në një akademi përkujtimore se ngjarjet se ajo e Reçakut duhet të jenë motiv për ndërtimin e institucioneve të fuqishme demokratike dhe një shteti ku sundon rendi dhe ligji. Ky proces është i faktueshëm. Kosova do jetë pjesë të gjitha institucioneve dhe mekanizmave të rëndësishëm ndërkombëtar, sepse vetëm kështu do t'i dërgojnë porosi atyre që vranë e masakruan, se Kosova është shtëpi e të gjithë qytetarëve të saj, të barabartë dhe pa dallim, se Kosova është e fortë dhe është unike. Ndërkaq veprimtari i njohur shqiptar Edem Demaçi tha se Kosova nuk do të harrojë asnjëherë të kaluarën, por duhet të shikojë nga ardhmja, ndërsa bëri thirrje që të ndihmojë sistemin dhe popullin serb për të çliruar nga sundimtarët e tij. Prandaj duhet ta kuptojmë edhe popullin serb, nëse ai nuk guxon të vijë fort, sepse ende edhe ata janë të rrobruar dhe prandaj ne në durimin ton, në politikën ton paqësore, në politikën ton parimore, në politikën ton të miqësisë, në rend parë me Amerikën Mike, pastaj edhe me shtetet evropiane, të mundohemi të japim shembullin e duhur në mënyrë që ta ndihmojmë popullin serb i cili pa fajneve, unë jëllos me gjakun e popujve pa fajshëm. Udhëhecësit politik të Kosovës thonë se një kërkim falje nga Serbia në base mund të lehtëson të udhën e bashkëpunimit në mes të dy vendeve fqinje që kanë interesat të shumëta për të pasur mardhënje të mira. 15 vjet pas ngjarjeve në Reçak, Kosova përballet me detyrimet për përmirësimin e jetës së qytetarëve dhe angazhimin për ripajtime të tolerancës ndërëtnike, të cilat pothuajse ishin shuar nga pasojat e luftës. Për Zyrin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.